A janë peshë për shoqërinë, janë dakord që janë peshë për shoqërinë 18.8%. Nuk janë dakord 26.5%. Neutral janë 54.7%. Po Blendi? Shiko, pas ka të mençur Shqipëria? 18.8% s'duan ta pranojnë që janë peshë. Po në fakt janë peshë. Por fakt nuk kanë zgoja ta thon. Nuk duan ta pranojnë. Po e shikojmë ne si peshë. Jo, ata thon që janë peshë. Jo, ata thon që janë peshë. Po janë në numër më të vogël nga ata që sinqert. Por është interesante që 54.7% janë neutral pikërisht për faktin sepse këta janë pikërisht këta që e kuptojnë që nuk janë peshë, por nuk e artikulojnë dot. Po nuk guxojnë ta thonë. Po e kuptoj. Eci me slajdin tjetër. Nuk guxojnë ta pranojnë. Po ta marrësh për votime? Ja. Për mbyllësin e sistemit. Janë dakord. Zonja Malaj, ti shojmë pak slajdet. Janë peshë për shoqërinë. Kush është dakord, më së shumti janë 65-75 vjeçarët, 28.9%. E kemi marrë gjithë atë përqindjen e dakordësis dhe kemi parë me grup mosha. 18-24 vjeçarët janë më pak në nivelin e atyre që janë dakord. Vetëm 10.6% janë dakord që janë peshë. 18 vjeçarët jetojnë me gjyshe ka i marrë. Dhe jo vetëm që nuk janë peshë, për ta, po janë... Dëshmëri e madhe në jetë. Eci më tej. Ndërsa 65 vjeçarët. Personat e moshuar janë pas arsimit ata që janë dakord, ata që janë me arsimin bazë janë 15.6% e atyre që janë dakord me këtë ide, ata që janë me arsim të mesëm janë 19.4%, ata që janë me arsim të lartë janë 21.3%. Do me thëmë pjesën më të madhe të dakordësisë, nëse të tashojmë në nivel arsimi e kanë ata me arsim të lartë. Në fakt është një çik pyetje diskriminuese kjo. Ata më duhet dishë. Pse është diskriminuese? Është pak diskriminuese nga mënyra se si bëhet, se çdo të thot peshë për shoqërinë. Në çfarë aspekt? Nëse i marrim në të menduarin e tyre, do të ndjeja që ajo varësia që tham përpara, ku peshon? Pra, nëse marrim në asetin e mendjes, themi që sa më shumë kalon mendja, aq më ditur është dhe nuk është peshë për shoqërinë, po është vlerë për shoqërinë. Nëse e marrim në rëndesën e jetës, atëre krijon konotacionin që themi që ej, nuk na duhen pensionistët se janë peshë. Dhe kjo tani krijon një qasje që është një qik shume... Patjetër. Që duhet të parë hyllte të moshuarit në Brazile, se ishin bë Amerika këto vendet... Dhe rastin azileve që pam në Kosovë dhe ngjarje dhe situatat dhe lojrat dhe përdorimet dhe tjere, situata e pandemisë që na paraqiti një qasje tjetër, ku pjesa më e madhe ishin të moshuarit që e psuan, janë ca gjëra që në aspektin social të dhëmbin. Në aspektin e të menduarit është e matjes është. Ok, pikrisht për aspektin e menduarit. Po, maso e mendime, zemre.